ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, parashikohet një ditë mjaft pozitive në sajtë ndikimit të hënës. Do të ndiheni të mbushur me energji dhe me humor të mirë. Gjatë kësaj dite pritet të reja pozitive në çdo fushë. Demi, ju prit një ditë e vështirë dhe e rëndë shoqëruar me probleme si në punë dhe në jetën e çift. Situata do të përmirësohet vetëm pas pak ditësh, ndaj bëni durim, shmangni diskutimet dhe mundohuni të relaksoheni. Binjakët, edhe pse përgjithsisht do jetë një ditë pozitive dhe shumë më mirë në raport me të kaluarat, do të përjetoni stres dhe nervozizëm të fortë. Mundohuni që të jeni më pak të tendosur dhe të gjeni mënyrën për të relaksuar, si dhe të mos ju përgjigjeni provokimeve. Megjithëse kjo ditë do ju gjej shumë të ngarkuar dhe kjo gjë ju shkakton ankth. Gaforrja. Gjatë kësaj dite do të jeni të përfshirë nga melankolia dhe dyshimet. Keni dëshirë për të ndryshuar diçka në jetën tuaj dhe të largoni gjithçka ju rëndon. Pashtu ka ardhur momenti që të rishihni disa projekte dhe të bëni zgjedhjet e vonuara. Luani, ju pret një premte gjatë së cilës rikuperimi do të jetë i ndjeshëm. Parashikohet një fundjavë ndryshe gjatë së cilës mund të keni një takim interesant. Virgjëresha, keni dëshirë për gjëra të reja pasi vera nuk është vetëm në ajër, por edhe brenda jush. Kjo është një ditë e shkëlqyer gjatë së cilës ndiheni të fortë, keni dëshirë për të eksploruar dhe për të udhëtuar. Mundohuni që të zgjoni sa më shumë të mundni dëshirën për të shoqëruar me njerëz të rinj. Peshorja, parashikohet një ditë jo shumë pozitive ku duhet të tregoheni të kujdesshëm ndaj njerëzve që ju rrethojnë, të cilëve nuk duhet ju zini besë. Mund të ketë ngadalësime dhe vonesa në atë që bëni. Probleme paraqiten edhe në dashuri, por mundohuni të mos bëni diskutime të kota. Akrepi, do të jetë një ditë neutrale sa i takon punës, ndërsa për ndjenjat ka ende konfuzion. Pëlqeni gjërat bardhezi dhe jo mjegullnajën, pasi doni që të shihni qartë çdo gjë. Nëse gjatë kësaj dite nuk është atmosfera nga më të mirat, bëni durim pasi fundjava do i përmirësoj gjërat. Shigjetari, angazhimet po dominojnë jetën tuaj dhe kjo gjë ju shkakton stres dhe probleme. Mundohuni të krijoni pak më shumë hapësirë për veten. Dielli është në anën tuaj dhe do ju mbështes. Bricjapi, parashikohet një ditë stresuese ku gjëja më e mirë që mund të bëni është që të shmangni sa më shumë dëmet. Veproni me kujdes maksimal dhe tregohuni të matur me personat që ju drejtoni. Nëse mundeni, shijojeni edhe një moment relaksi. Ujori, Urani vijon të ketë ndikim rebel tek të lindurit e kësaj shenje, duke sjellë ndryshime të rëndësishme. Bëhet fjalë për zgjedhje pozitive, frytet e së cilave do të shihen pas pak kohësh. Edhe në sferën sentimentale ndjeni nevojën për të ndryshuar diçka, shkruan Gota News. Ndoshta doni diçka më shumë dhe nuk keni guxim ta kërkoni. Peshqit, edhe kjo ditë është një ditë që nuk do kaloj shumë qetë. E keni kokën të mbushur me mendime, por duhet të tregoheni më realist, sidomos në dashuri, nëse së fundmi keni përjetuar një krizë apo ndarje. Është e kohë të projektoni gjëra që nuk përputhen me realitetin. Përkundrazi, duhet të gjeni mënyrën për të vepruar. Ditët më të mira do të jenë në fundjavë.